do të kalojmë në art, në kulturë dhe të tjera. Do, më në fund. Do të shojmë më njëherë një talent të ri në aktrim. Si. Tamam, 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 jo në aktrim, në imitim. Çfarë imiton? Nuk e di, lavatriçëm duket. Ema. Nuk e di, imiton një gjë, nuk e di ça, di që është një talent në imitim. Di që shije dhe më thuaj çfarë të duash. Okej, okay, hajt. Talenti imitimi, ëh? Po. Mbylljen e spektakolare do e bëj një aktore më re që kemi zbuluar këtë sezon ton, që është Ilda, e cila do guxoj të më imitoj. Jo, që po shumë mirë. Si ti më ke? Do guxoj ëh, sot. Po, pra, ishte trimëri. Iksoni ke Ilda, fokusoni. Po, po. Ja, pra të dashur miq, ky ishte procesi për ty për sot, edhe faleminderit që na ndoqët edhe shihemi. Do shihemi së shpejti. Mirë manushi. Natën e mirë. Sa keq e kam. Po si elektrizuar, do të thosë sigurisht kënaq. Gropa. Tashmi ju presim edicionin e ri me më shumë surprizë. Po lar qoftë po. Po diet kështu. A? Po fikse bëri po. Ciao, që këtë duhet ta marrim të bëjmë grupin e të paaftëve se një pjesë e kemi. Po se si po të paaftë, por kemi Aleksin. Do ta marrim këtë. Kemi po kemi Aleksin orë. Si. Kemi Aleksin, Aleksi është talent i jashtëzakonshëm limitim. Hajde. Ashtu ë. Që i vogël, për ta perfekcionuar imitimin e di çfarë bënte? Gargare me moneda. Çaj, çaj këto, më çon. Edhe çaj funksionon kjo, çfarë bën? Nuk e di, po ja, pyet i thoni jepini Aleksit dikë që të imitoj. Kë doni ju? Oh, me zgjedhje, që kanë mjeshtër. Ore këtë doni ju? Kë dua më fare të imitoj. Çau njeriu. Po ku di, hajde besoj gjithë njëri. Na vuri sikletë këtu tash. Po pra. Pa ndonjë drejtues programe. Drejtues programe shumë. Me që jemi këtu te Tulla Cllëku, hajde Fevziu. Me që ke Tulla Cllëku. Do je i sigurt? Po po. Mos do ta ndryshosh. Po pse ta ndryshojmë? Fevziu. Po pra, Fevziu, Aleks Fevziu. Ai duhet edhe i lumtur ditë ta bëj. Gati. Ju përshëndes gjithëve të nderuar miq, jemi këtu live në studion e emisionit Top News çdo të hënë të martë të mërkurë në orën 22 dhe çdo të njëjtën në orën 21. Po, çao edhe ti, po. Të pak do t'i kisha futur një dhurrujtur kokës, mbasi ngjante kështu nga pamjeja. Aleks, bravo të lumtur. E, ama atë s'e ka fars. Je prit çikurave djalit tani, vjen këtu para gjithë kombit të provon të provon veten ju bëni. Pas ka emocione thua ti. Jepni një tjetër, i thoni një tjetër, bëni një tjetër. Hajt, gjeça. Unë një fush tjetër komplet. Unë dor, je ti. E çan, një tjetër. Ha. Arditin. Jo, no, mua. Jo, jo. Gjebrean, Gjebrean. Gjebrean. Po, Gjebrean. I sigur? Po, po dhe po. Fuzo ndryshoj. Jo. Regull, Alex Gjebrean. Më bëmë dyshime këtë. Zjarë. Ju përshëndes të gjithëve nderuar miq, jemi këtu live në studion e emisionit Top Union, si çdo të hënë të martë të mërkurë në orën 22 dhe çdo tekstin të fusi një tekst reklamash, do edhe mundet të dielën të hënë. Unë them, unë them, të japim edhe një mundësi tjetër. Jo, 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 larg. Jo, unë them të vazhdojmë ku diun ose fusim në një çik publicitet, të shpëtojmë fytyrën. E fundit. E fundit. Ta mbylli me nder këtë pjesë. Zgjidhni një personazh tjetër këtë doni ju. Pa. Grua, hajde, Rudina Xhungën, jepi. Rudina Xhungën. Po. Po, po. Ngeci. Sigurt, e sigurt, hajde, jepi. Ta mbyllim shpejt. Mos ta ndryshojmë. Jo, jo. Rudina Xhungën. Po, ta bëj Rudinën, më duhet pak ndihmë, më duhet një objekt. Objekt të çel. Aty ngjeja, të lutem, më ndihmo pak Aleksin me. Çdo një mask, mos do mask. Edhe Rama objekt. E çan. Ha. Fix, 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 bravo Alex, fix ishte. Na ndoi mendimin. Alex, bravo, bravo. Nuk kam fjalë, talent, talent. Dogji. Rudina Xhunga fix. Më imitim se kaq çfarë do të them. Jo, jo, kemi kapur fundin, jemi. Nuk e di çfarë presim.